Natyrisht, Shqipëria ka qenë e palëkundur për të bërë antare e BE-s, natyrisht, në qoftë se nuk do të kishim pasur agresionin rus kundër Ukrainës, ky moment, ky kulm i ri nuk do të ishte kështu siç është. Kryeministër, mirë se erdhët për herë të parë në forumin strategjik. Dhe kam qënë në këtë sken me parardhësën tuaj, Ana Brnabić, e cila tha, Serbia nuk ka plan B, kundrejt BE-s. Vazhdon tjetë e vërtet? Po. Është një përcaktim geostrategjik dhe objektivi i Serbis në 20 vitet e fundit, diçka që nuk e kemi ndryshuar dhe s'duam të ndryshojmë. Sa i takon fjalës që dëgjuam nga presidentja e Komisionit Evropiane, po kështu edhe presidentes Republikës Slovenisë dhe ministres punëve të jashtme, janë fjalë që duhet na inkurajojnë si Ballkan Perëndimor. Sinqerisht, dëgjuam disa të dhëna për Serbinë dhe rezultate konkrete të cilat janë përftuar në rrugtimin tonë evropian, sepse jemi mjaft krenar për një gjë të tillë. Jemi përballur me reforma të mëdha, të thella, që janë reforma në drejtësi, të çështjeve zgjedhore, të çështjeve të medias, të shumë çështjeve të cilat janë shumë të rëndësishme në përgjithësi në procesin tonë të reformës. Por Serbia mbetet në shtegun evropian dhe nëse mund të shtoj diçka që lidhet me titullin Realitete paralele. Në fakt, është pritshmëria jonë si Ballkan Perëndimor për zgjerimin realitet paralel sa i takon ose më mirë krahasuar me pritshmëritë e Brukselit. Do të soja ose do të uroja që jo, do të uroja që kemi të njëjtin objektiv i cili të realizohet me sukses në periudhën që vjen. Nuk mund të them nëse do të jetë 2030 apo një vit tjetër, sepse në kohë të shkuara jemi bombarduar me kaq shumë data e vite e për fat keq asgjë nuk ndodhi. Por besoj se në kohët që do të vinë, e sidomos pas asaj që parë tha shumë qartë zonja presidente e komisionit, komisioni i ardhshëm do të jetë tërsisht i përkushtuar e është diçka që do të sjellë një lajm të mirë për Ballkanin Perëndimor. Nuk jam i lumtur të shoh që ka një luftë që zhvillohet në territorin evropian, natyrisht edhe të kuptoj rëndësinë që ka për të gjithë kontinentin evropian, gjithashtu edhe për ne, e meritojmë pra edhe më parë këtë gjë. Në fakt, Ballkani Perëndimor është një rajon me vende mjaft energjike dhe janë të rëndësishme për Bashkimin Evropian. Nuk besoj se ka njëri në Bashkimin Evropian që do ta vinte në dyshim kontributin e rëndësishëm që ata do t'i jepnin. Kryeministër Kolob, gjatë fjalës hapse të presidentes e Komisionit Evropian, por edhe të zëvendës kryeministrit tuaj, lufta e Rusisë në Ukrainë ishte një çështje mjaft e përmendur, po hyn në lufta po hyn në vitin e 3 dhe ndërkohë vendi juaj ka qenë gjithmonë në përkrahje të Ukrainës. Në disa kryeqytete evropiane ke ndjesinë sikur ka ndonjë lodhje nga lufta apo një venitje të mbështetjes në shoqëri. Kur flisni me kolegët tuaj në mbar Evropën, kjo është ndjesia që merrni apo Europa vazhdon të mbetet plotësisht e angazhuar ndaj kësaj, siç ishte ditën e parë? Për të qenë i ndershëm, nuk kam nevojë të udhëtoj kaq larg. Mund të shkosh në Ljubljanë dhe ta përjetosh një gjë të tillë. Është kudo rreth nesh dhe ka të bëjë edhe me rritjen e propagandës ruse, që është e kudo gjendur. E shohim të veprojë gjatë zgjedhjeve, e pam të vepronte gjatë zgjedhjeve në BE, por edhe më parë. Është një betejë e vazhdueshme.
sa i takon së vërtetës, e natyrisht edhe për të qenë çështje të tjera që kanë të bëjnë me Rusinë, siç është opozita dhe ajo çfarë regjimi po i bën popullit të vet, jo vetëm Ukrainës dhe. Kështu që mendoj se është diçka që duhet ta mbajmë parasysh, të mos flem kur, e të rrim vigjilent, të punojmë e të kuptojmë, po kështu e të njohim, të pranojmë që ka njerëz që po bëjnë një punë shumë të vështirë, ndërkohë që luftojnë regjimin nga brenda, ekspozojnë jetët e tyre dhe ngushëllimet e mia edhe një herë më erdhi keq kur mësova se ishim shumë pranë nxjerrjes së Navalnit nga ajo situatë, sepse shkëmbimi i pengjeve që po diskutoi përfshinte data, por mund të ishte edhe vendimi i dënimit tim me vdekje. Është një botë shumë komplekse, po meremi me njerëz të cilët është shumë e vështirë t'i parashikosh, e njerëz që si zorë se kanë diçka të mirë në mendje. Pra, një mirënjohje e thellë për ata që punojnë nga brenda dhe që nuk në fakt nuk vlen vetëm për Rusinë, por vlen edhe për Izraelin. Dhe kjo është një nga ato temat e diskutueshme sot, por mendoj që sa herë opozita kundërshton regjimin që po shkel të drejtën humanitare e ndërkombëtare, duhet ta mbështesim këtë. Dhe për këtë arsye kanë përgëzuar të gjitha ata zëra në Izrael që kërkojnë paqe e që i kërkojnë Netanyahut të bëjë një hap pas, është e vetmja mënyrë për të përtecur. I will of course revert to you in just a moment. Sigurisht do të kthehem te ju për pas një momenti dhe do të flasem gjithashtu edhe për çështjen e Gazës dhe vendimit tënd tuaj për të njohur Palestinën si një shtet të pavarur e sovran. Po le të mbetemi paksa edhe për një moment në frontin ruso-ukrainas.